Tani, vjen në studio Antonella Berisha. Kishte munguar që është jam bitort. Pse emocionuar? Pse është emocionuar Alesia Bani sot jam kurioz. Pse nuk më prezantuat me pseudonimin tim? Antonella, di pse jam emocionuar se janë këto ditët e fundit tani dhe kur erdhi Antonella më kujtoi dhe top arenën e parë fare. Që ishte plot emocione, plot. Por edhe Alesin ti e vesh se ka dëgjuar gjithë kushtet e showbizit e spektakle veshë në Antonella Berisha. Alesia ka stil gjithmonë. Faleminderit. Antonella Berisha na ke munguar shumë. Si, edhe ju. Dhe nuk e di po, ti e kujton Top Arenën që ne ti bashkëpunojmë ne. E kujtoj. Ka të shkallët e famshme. Po. Që intervistojmë. Meritonit një studio më të mirë këtë vit. Valencia ka studio madhështore. Atje me ne ishte më e bukur. Ne i tire, pa që europiani ke ndjekë në Shqipërinë nësoj. E kam parë ndeshën isha në Itali. Uzuraj qik me italianët. Shisja mend me golin në 20 sekonda. Jo po fituam, jo po fituam ne se bëm golin më parë kështu. Kosta, të pash që po lëpjesh atje po bësh, sa të ka marrë malli për Antonelën? Shumë, ja thash. E vërtet. Hajde bëj një përqafim, hajde bëj një përqafim sikaje. Sa vit tu po shumë dashuri man. Përqafoj, me brap, s'kemi kohë. Me Antonelën jemi shumë mish, çfarë? Kur u pa më herën e parë, nisëm mrapsh me hanë zemë, që s'kutohet që më bërtite, Atere stop, momenti... Unë e kam dashurin me dhunë, pak në fillim, pas ta jam shumë e hanë përshë. Pritja, prit se jemi herët për të gjërë. Presin dhe qikë se ora është 9:20 dhe ne na i sidhë vetëm verë, dhe uorqës që e pelenojnë, por, ndërko, ka ardhur foto e kërkuar. O, po. Tifozi misterios e ka nisur, ja ku është Kosta. Kosta në mitingun e PD-s. Ua, Kosta që është i kimi. Kam qënë i terrifikua. Në fakt, bakës, dhe gjo këtu, të lutem, Ilir, ma nëzirë Kosta në ajë sa është gjithë ekranin balë, vetëm Kosta. Jo, jo me neve, qitë e veç këtu. Zbaloje Kosta. Kosta, po pëse i mërzitur e të qështë qënë? Kam qënë, po ta veshë, kam qënë parë se marë në misëm. Ure, po se me të tyrë bodyguard të qënë? Kam qënë i përqëndruar. Qa, kush po flisë në atë moment? Ka qënë moment kur po flisë të Berisha. Qa po thoshte në këtë fjalli? Sa marë unë ato bombat molotove që ishin ato, edhe ishe i përqëndrum duke në gjuhë. Ure, po ti mos këndhe i bombës, mos e mos vinda restojnë këtu, mos po turpro. Oda të ratëso. O, zotë, tja që ambaj me gjirin tonë. Kosta Demokrati, Antonella Berisha, Antonella, ja, to. Dhe, jemi ditë speciale. Rene, t'i kënë emocionet? Pak, po ikin, rrugës janë rrugës. Si ndihesh në këta ambientin shqiptar? Si na sheftin e shqiptarve? Si që më takon, ndihem. Që do të thot? Që do të thot që besoj se këtu e kam vëndin. Ja. Po, po. Super dhe ishe t'ishe këtu ti. Këtu jam, këtu do jem. Po, po ma dha truri. Po, të shorë. Qa do të bëmi me që të mbanin ty këtu gjithmonë? Kur them me, nuk e kam nesi televizion, po. Qa realitetit dëdoj ti t'kishe këtu që t'ishe i përshtacën për ty? Tani unë gjitha ëndrat e mija nuk do t'i nëzirë në për televizion, se... Po një, në nëzirë një ëndrë që këtu. Po unë sotët mirë, do si lëndë unë mirë. Në gjo, ne do si dhemi me zemër në dorë me ty. Edhe unë gjithashtu. Dhe të duha majtë shumë që t'kemi këtu, se që dhe sot jemi t'lomë të. Falim dhe. Ti qa bënë film, qa mund bëhet i këtu? Film, artë, se shumë shumë këshu, tatuare. Tatuajët e mija. Po jam... I bëj këshu në momente krizash, gjej inspirim edhe bëj tatuajët. Qa loj tatuajët bërë më shumë? Kam të ndryshë, mama nush. Gjethe, qa është ajo këtu? Nuk është gjethe, jo, nuk i kam aq të ëmbla, fatkeqësisht. Si janë aq të ëmbla? Se ta krizash, jo gëzimi. Qa goce është kalizat. Hajde se më tregosh gjëra gjatë ndërmjetit. Kthehemi në futboll, me Alesia Bamin, e cila është tifozë që mendon anglisht nesër.